Presidenti Trump shpall 5 dhjetorin ditëzie kombëtare për të nderuar presidentin George Herbert Walker Bush, I cili u nda nga jeta në moshën 94 vjeçare. Takimi mes presidentit Trump dhe atij kinez pritet lehtësoj tensionet tregtare mes Washingtonit dhe Pekinit. Francezët në protesta për rritjen e taksës së karburantit. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, jam Rudina Dervishi. Në këtë emision do të përqendrohemi fillimisht tek figura e presidentit të 41 të Shteteve të Bashkuara, I cili udhëheqi vendin në kohë ndryshimesh të rëndësishme globale. Do të sjellim sonte reagime nga Tirana dhe Prishtina. Do të flasim gjithashtu dhe për ditën ndërkombëtare të luftës kundër SIDA-s. Presidenti Trump e shpalli 5 dhjetorin ditëzie kombëtare për nderuar ish presidentin Amerikan George Herbert Walker Bush, I cili u nda nga jeta dje në shtëpinë e tij në Houston të Teksasit. Ai ishte 94 vjeç. George Bush ishte një njeri me karakter më të lartë dhe babai më I mirë që mund kërkonte një bi apo bir, tha ish presidenti George Bush në një deklaratë pas njoftimit të vdekjes së tatit. Presidenti 41 Amerikan, një republikan që shërbeu një mandat nga viti 1989 në vitin 1993, mbahet mend për dërbimin e trupave pushtuese irakiane nga Kuvaiti dhe përpjekjet drejt një marrëveshje paqe në lidhjen e mesme. Kur ushtria irakiane aneksoi Kuvaiti në gusht të vitit 1990, presidenti Bush krijoi një koalicion ndërkombëtar të forcave ajrore dhe toksore për shliruar vendin e pasur me naftë dhe për të siguruar aleatët e rajonit të Gjirit. Operacioni për të liruar Kuvajtin nisi në janar të vitit pasues. 5 muaj më parë, Saddam Husseini filloi këtë fushat mizore kundër Kuvajtit. Sonte fillon betejë. Operacioni Desert Storm, I udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara, I sprapsi forcat irakiane brenda 6 javësh dhe presidenti Bush vendosi të ndalë ofensivën. Shumë e kritikuan atë vendim si të parakohshëm, por prestigji I presidentit Bush u ngrit lart në vend dhe jashtë tij. Ai e përdori këtë për të rigjallëruar procesin e paqes arabo-izraelite dhe kjo përpjekje rezultoi në konferencën e Madridit më vonë në të njëjtin vit. Presidenti Bush pasoi presidentin Ronald Reagan në vitin 1989, pasi shërbeu 2 mandate si nën-president I tij. Presidenca e tij përjetoi ndryshime të mëdha botërore, duke filluar me rënien e murit të Berlinit gjatë vitit të tij të parë në detyrë. Pastaj Bashkimi Sovjetik u shëm në vitin 1991 dhe presidenti Bush dhe presidenti I fundit sovjetik Mikhail Gorbachev njoftuan një partneritet strategjik amerikano-rus, duke sinjalizuar fundin e luftës së ftohtë. Por në frontin e brendshëm, presidenti Bush I zhgënjeu votuesit duke mos realizuar premtimin e fushatës së tij për të ulur taksat. Presidenti republikan u detyrua nga shumica demokrate në Kongres të ngrinte taksat për të frenuar deficitin buxhetor në rritje. Recesioni ekonomik dhe pyetjet e vazhdueshme në lidhje me përfundimin e luftës së Gjirit kontribuan në rënien e vlerësimit punës së tij, duke bërë që ai të humbiste garën për të rizgjedhur në vitin 1992. Pas humbjes së zgjedhjeve, Bushi u tërhoq nga politika dhe e bëri Teksasin shtëpinë e tij të përhershme, por ai nuk u zhduk nga syri I publikut. Presidenti Bush ishte aktiv në fushatën presidenciale të djalit të tij 8 vjet më vonë. Ky biri ynë nuk do t'u lërë në baltë. Ai do të bëjë çdo përpjekje dhe do të shërbejë me nder të madh gjatë gjithë rrugës. Në vitin 2005, me kërkesë të djalit të tij George, I cili u bë presidenti 44 I Shteteve të Bashkuara, Bush I vjetër u bashkua me ish rivalin Bill Clinton për të ndihmuar në përpjekjet e shpëtimit pas uraganit Katrina. Midis nderimeve të ndryshme I ka marrë atë të kalorësisë nga mbretëresha Elizabeth e Britanisë dhe medaljen e lirisë nga presidenti Barack Obama. Ish aviatori I Marinës Amerikane dhe veterani dekoruar I luftës së dytë botërore, ai festoi disa prej ditëlindjeve të tij duke ushtruar sportin e hedhjes nga avioni në fluturim, madje edhe kur mbushi 90 vjeç.
Mesazhet e ngushëllimeve dhe vlerësimet për presidentin George Bush kanë ardhur nga ish-presidentët dhe figura politike në mbar botën. Në Shqipëri, presidenti Ilir Meta u shpreh i pikëlluar ndërsa theksoi se George Bush ishte një burr i madh shteti dhe një mbështetës i fortë i lirisë. Ministri i Jashtëm Bushati përmes një postimi në Twitter shkoi se ndjej i trishtuar nga lajmi për ndarjen nga jeta e presidentit të 41 amerikan, kur Shqipëria gjeti demokracinë në vitin 1990, mbështetja e tij ishte domosdoshme, shpreh ministri Bushati. Kryetari demokrat Lulzim Basha foli për një lajm të hidhur. Ai vuri në dukje se shqiptarët do të jenë përjet mirënjohës për mbështetjen vendimtare për demokracinë në Shqipëri dhe sigurinë në Kosovë. Një dedikim të gjatë pati ish-presidenti dhe ish-kryeministri Sali Berisha, i cili është pritur në Shtëpinë e Bardhë nga presidenti George Bush. Kombi shqiptar është në dhimbje dhe zi sot. Ai kishte tek presidenti George Bush njërin prej miqve më të dashur, më të mëdhenj e më kryesor të gjitha kohrave të lirisë së tij, shkruan soti Berisha. Në Kosovë, dhënësit e institucioneve vënë theksin tek roli që ka luajtur presidenti Bush për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, e cila u shpall me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara nën presidencën e djalit të tij George Bush në 17 shkurt të vitit 2008. Korrespondenti i Zërit Amerikës njofton nga Prishtina. Udhëheqësit e institucioneve të Kosovës ngushëlluan të shtunën popullin amerikan për vdekjen e ish-presidentit George Bush. Në shkrimet e tyre ata vënë theksin tek paralajmërimi i Krishtlindjeve një letër dhjetorit të vitit 1992 që George Bush i kishte drejtuar atë botë presidentit të Serbisë Slobodan Milošević, në të cilën thuaj se në rast të një konflikti në Kosovë të shkaktuar nga veprimi serb, Shtetet e Bashkuara do të jenë gati të përdorin forcën ushtarake. Duke shprehur ngushëllimet e tij, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi shkroi në rrjetet sociale se Shtetet e Bashkuara dhe bota do ta kujtojnë si patriot të pashoq dhe shembull të përkushtimit për të punuar për fuqizimin e demokracisë botërore dhe për hapjen e vlerave të lirisë. Kosova dhe shqiptarët do ta kujtojnë si president të parë qysh në fillim të viteve 90-ta ja bëri shumë të qartë regjimit të Miloševićit me vërejtjen e këshndellave se Kosova është vije kuqe për Shtetet e Bashkuara. Bashkëndjej me familjen Bush dhe tërë popullin amerikan në këtë humbje të madhe, shkroi ai. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj shkroi se Kosova humbi një mik të madh e Shtetit të Bashkuara, patriotët e vëdshëm. Duke shprehur pikëllimin e tij, ai shkroi se George Bush gjithë jetën e tij e dedikoi në shërbim të popullit amerikan dhe paqes në botë. Kryetari i Parlamentit të Kosovës Kadri Veseli tha se presidenti George Bush ishte një nga zërat e parë të leadershipit botëror që kuptoi vuajtjet e popullit të Kosovës për liri dhe pavarësi. Mbështetja që ai ka dhënë kauzës sonë të shajt për liri ishte një mesazh i qartë anikën botës. Presidentin e ndjerë përkujtuan edhe udhëheqës të institucioneve tjera e partive politike, duke vënë theksin tek roli që ka luajtur ai për lirinë e pavarësinë e Kosovës, e cila u shpall me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara nën presidencën e djalit të tij, George W. Bush, më 17 shkurt të vitit 2008. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Në zhvillime të tjera sot, takimi mes presidentit Trump dhe atij kinez pritet lehtësoj tensionet tregtare mes Washingtonit dhe Pekinit. Të dy udhëheqësit do të darkojnë sonte në Buenos Aires. Presidenti Trump foli për Zërin e Amerikës në Buenos Aires të Argjentinës, ku po merr pjesë në takimin e G20-s. Ndiqni në vazhdim disa nga temat e trajtuara gjatë bisedës me bashkëpunëtoren e Zërit të Amerikës, Greta Van Susteren. Mr. President, nice to see you, sir. Thank you, Greta. Ndërsa ndodhet në Argjentinë në kuadrin e punimeve të takimit të G20-s, presidenti Donald Trump rezervoi kohën për një intervistë për Zërin e Amerikës. As you call out China as one of Ndërsa ju e quani Kinën një ndër vendet që po grabit Shtetet e Bashkuara, ndikimi global i saj po zgjerohet. Ata janë tashmë në Afrikën Veriore, po ndërtojnë një port gjigant në Pakistan, kanë marrëveshje madhore tregtie në Panama dhe Amerikën Latine. Kina e afrohet shumë gjeografikisht Shteteve të Bashkuara. A uzini bes objektivave strategjike të Kinës? Jeni disi shqetësuar? China, are you a little bit worried? Well, I think they're going to have less money than they have right now. Mendoj se do të kenë shumë më pak para se ç'kan tani, për shkak të asaj që unë arrita. Na hyn tashmë 250 miliardë dollar në nivelin 25%, pra do të përfitojmë miliarda e miliarda dollar. Plus unë mundem ta dyfishoj këtë sërish, dhe ata nuk do të munden kurrë të veprojnë si me presidentët e mëparshëm. E shikoni se ç'po ndodh në Kinë. Nuk dëshiroj të veproj kështu, por tashmë ata nuk po ja dalin më aq mirë sa më parë.
Pra sërish mendoj se ne po ja dalim mirë nga tarifat. Again, I think that we are doing well. Ju do të takoheshit ose të paktën kishit ndërmend të takoheshit me presidentin Putin dhe tashmë e refuzuat. Nëse do të ishit takuar me të, cila do të ishte agenda juaj për takimin? You've declined to. Had you met with him, what was going to be on your agenda with the president? Well, I just said that, frankly, in light of what happened with Ukraine. Siç thash, në ndritën e zhvillimeve të fundit në Ukrainë me anijet dhe marinarët, thjesht nuk do të ishte koha më e mirë. Megjithatë, unë do të takohem me të. Mendoj se kemi një marrëdhënie shumë të mirë dhe mendoj se do të kemi një marrëdhënie shumë të mirë me Rusinë, Kinën dhe gjithë të tjerët. Mendoj se është e rëndësishme. Kështu që do të takohem me të në një kohë të përshtatshme. What do you think Çfarë mendoni se ka ndërmend Putini të bëjë me Ukrainën? Përse mendoni se i kapi anijet? I can't read his mind, and nobody can. And Unë nuk mundem të lexoj mendjen e tij dhe askush nuk mundet. Ai e di se çfarë dëshiron të bëj, por ne nuk mund të lejojmë të ndodhin disa lloj gjërash. Kjo ndodhi dhe unë nuk mund të bëhem pjesë e kësaj. I just can't be a part of it. All right. One of the issues of a global economy is climate Një change. ndër çështjet e ekonomisë globale është ndryshimi klimatik. Këtu po debatohet për këtë. Cili është pozicioni juaj për ndryshimet klimatike dhe se si kjo ka ndikuar ekonominë në mbar botën? Economy worldwide. Very simple. I want the cleanest air and the cleanest water on the planet. Shumë e thjeshtë, unë dëshiroj ajrin më të pastër dhe ujin më të pastër të planetit. Unë dua ujë të pastër kristal dhe ne këtë e kemi. Ne kemi qenë shumë mirë me mjedisin dhe unë e dëshiroj këtë. Por unë nuk do ta lë vendin pa punë, duke u përpjekur të ruaj disa standarde që ndoshta nuk kanë asnjë rëndësi. The country had a business trying to maintain certain standards that probably don't matter. Mr. President, nice to see you. Thank you, Greta. Thank you. Nice to see you. Thank you very much. Policia franceze përdori gazin lotësielët dhe pompat e ujit për shpërndar protestuesit e mbledhur përpara Arkut të Triumfit sot në Paris. Protestuesit u përgjigjen duke hedhur gur tek oficerët e policisë, të cilët u tërhoqën. Disa qindra protestues u ulën për të kënduar himnin kombëtar të Francës dhe bën thirrje për dorëheqjen e presidentit Macron. Policia tha se arrestoi 100 vet mes shqetësimeve se grupe të ndryshme të ekstremit të djathtë dhe të majt po infiltronin në lëvizjen e koduar xhaketat e verdha. Protestat filluan më 17 nëntor për shkak të pakënaqësive në rritje, për rritjen e taksave të karburantit dhe koston e lartë të jetesës, si dhe udhëheqjen e presidentit francez Emmanuel Macron. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi e mbylli vizitën një javore këtu në Washington duke e mbrojtur me forcë nevojën për një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë që sipas tij do të sillte paqe për dy vendet dhe për rajonin. Në një diskutim në Këshillin e Atlantikut, presidenti Thaçi tha se koha është tani për të lënë të shkuarën pas. Siç njofton kolegja Keida Kostreci, zoti Thaçi u largua nga Washingtoni me një mbështetje nga administrata amerikane për arritjen e këtij objektivi që do të ishte historik sipas zyrtarëve të lartë, por mbetet ende për të zbuluar se si do të trajtohej çështja e kufive mes të dy vendeve. Shumë detaje mbeten ende të paqarta lidhur me përpjekjet e mëtejshme për një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, por presidenti Thaçi hodhi dritë mbi disa aspekte. Duke thënë se procesi nuk do të jetë shumë popullor, ai pranon se do t'i duhet të bëjë lëshime. Do të thonë ndonjëherë politike drejt 100%, po nëse do të më marrësh me dikon do të më pas një kompromis. Dhe megjithëse nuk e përdor më shprehjen korrigjim kufiri, zoti Thaçi thotë se nuk mund të ketë marrëveshje mes dy vendeve pa definim të kufirit, siç u shpreh ai. Serbia nuk na dhuron johëmisht për me vullnet të mirë ose për dëshirë Thaçit apo dikujt tjetër. Por në këmbim, thotë zoti Thaçi, do të ketë njohje reciproke mes dy vendeve, integrim euroatlantik, antarësim në OKB, transformim të Kosovës dhe paqe në rajon. Ajo që ai thotë se nuk do të pranohet është shkëmbimi i popullsisë dhe ndarja në vija etnike. Por pse mendon presidenti Thaçi se tani është momenti i përshtatshëm? Se më herë kemi në mënyrë anilaterale, vetëm Kosova. Kemi pas mundësinë e Rambuje, kemi dështuar, Serbia ka refuzuar, kemi pasur mundësinë e Vjenë negociatat të hequr nga presidenti atisaj, Serbia ka refuzuar. Tash ekziston një vullnet reciprok me gjetë një zgjidhje paqësore dhe me përmbyll konfliktin një herë për gjithmonë. Zoti Thaçi nuk u përgjigj direkt se çfarë do thotë ky vullnet reciprok, dhe as presidenti serb Aleksandar Vučić nuk është shprehur se çfarë bën këtë moment unik.
Për ta vënë në kontekst përpjekjen e tij, ai u kujtoi të pranishmëve se 20 vjet më parë ishte në male duke luftuar për lirinë e vendit të tij. Mbashtrohet keq dikush nëse mendon se kum harruar që Serbia ka vrarë mbi 13.000 civil shqiptar, apo rreth 20.000 gra dhunuara, rreth 40% infrastrukturës shkatruar. Unë gjithë ato i di dhe i ndjej, nuk harrojmë, por i kujtojmë. Po kjo nuk kemi vendet e vetme që kemi qenë në luftë dhe që kanë arrit paqë. Edhe kur u pyet për vendosjen e tarifës 100% ndaj importeve serbe dhe këmbguljes së kryeministrit Haradinaj për të mos u tërhequr nga ai vendim, zoti Thaçi foli në kontekstin e perspektivës që hap një marrëveshje. Derisa vazhdo kjo gjendje status quo me probleme ditore, atëherë do të kemi vazhdimisht problematikat, do të kemi tensione dhe akuzat të ndërsjellja e bllokatë të ndërsjell Kosovë-Serbi. Zëvendës presidenti ekzekutiv i Këshillit të Atlantikut Damon Wilson, që e drejtoi bisedën, është dakord se një marrëveshje i heq këto çështje nga kryesja. Vendosja e tarifës 100% që është e dëmshme për Kosovën, Serbinë dhe konsumatorët nga të dyja palët. Zoti Wilson tha se ekziston shansi për një mundësi historike për një zgjidhje përfundimtare. Ne do të mbështesim çdo lloj marrëveshje që këta udhëheqës mund të sjellin dhe që këto vende mund të arrijnë, nëse negociohet paqësisht mes tyre dhe ofron perspektivë për një zgjidhje të qëndrueshme dhe përfundimtare. Zoti Wilson shtoi se do të ketë shumë vështirësi dhe sa ai ka një optimizëm të matur për një sukses të mundshëm, duke u nisur nga vullneti i dy udhëheqësve. Dhe presidenti Thaçi duket se ka të qartë një gjë të tillë kur bën thirrje për mbështetjen e Washingtonit dhe Bashkimit Evropian. Keita Kostreci, Zëri i Amerikës, Washington. Një kronik tani nga Tirana, sipas Institutit të Shëndetit Publik atje, këtë vit janë shtuar edhe 92 raste të tjera të prekura nga virusi HIV. Niveli përhapjes së sëmundjes është i njëjtë, ndërsa vdekjet shkuan në 20 raste këtë vit. Korrespondenti Liriana Golli njofton nga Tirana. Ritmi përhapjes së HIV-it në Shqipëri këtë vit është tuajse i njëjtë me një vit më parë, 94 persona vjet dhe 92 persona zbuluar ishta si vjet. Përsëri pjesa dërmuese janë në fazë të zhvilluar të sëmundjes dhe numri i përgjithshëm i personave të diagnostikuar me HIV-AIDS është 1195 raste. Numri i rasteve të diagnostikuar ishtazi këtë vit është 92, nga të cilët 2 janë raste ke fëmijët, të grup mosha deri në 15 vjeç. Ajo që është karakteristike duke ndjekur dhe situatën në vitit kaluar është rritja e numrit të rasteve të vdekjes. Pra nga 17 që kishim vitin e kaluar, kemi 20 raste vdekjesh, nga të cilat 7 janë raste të diagnostikuara gjatë 2018-s. Dhe vazhdohet me të njëjtën situatë, rreth 70% të rasteve hynë në terapi me antiretroviral, që do thotë janë diagnozat të stadeve të vona. Një problem shqetësues ka dalë nga qendërzimi i pacientëve në Tiranë, thon veprimtarët, sepse një herë në javë të gjithë ata duhet të vinë në kryeqytet për të marrë mjekime dhe po diskutohet me autoritetet shëndetësore nëse mund të bëhet kjo punë për disa qytete kryesore, duke shmangur edhe stigmën që mund të rrjedhë nga shoqëria dhe të njohurit e tyre. Slogani i këtij viti i UNAIDS-it ka qenë jeto pozitivisht dhe një statusin tënd. Në këtë kontekst është një slogan që i përfshin qoftë pjesën e personave që janë diagnostikuar, tashmë AIDS është një sëmundje kronike dhe sa më herët të diagnostikohemi, aq më benefite do të kemi nga terapia me antiretroviral dhe gjithë shërbimet që ofrohen në kuadër të kujdesit dhe të mbështetjes, por njëkohësisht është edhe një slogan ndërgjegjësimi për të rritur numrin e popullatës që të drejtohet dhe të testohet, sidomos flasim për populatat me risk. Shqipëria ka siguruar financimet për një granti $6 milion amerikan për AIDS-in dhe tuberkulozin deri në vitin 2022 nga Fondi Global, sipas një projekti të detajuar në shkallë kombëtare. Pjesa më ambicioze e projektit të qeverisë është parandalimi i përhapjes së AIDS-it, si dhe mjekimi i personave të diagnostikuar. Komponent të rëndësishëm do të jenë pjesa e programit të parandalimit nga nënat e fëmijë, i cili në vitin e ardhshëm do të fillojë të pilotohet fillimisht në Tiranë dhe pastaj do të shtrihet në të gjitha qendrat e ofrimit të shërbimit të kujdesit të nënës dhe të fëmijës, gjë që është një risi dhe një arritje e punës së deri tanishme të bërë ndër vite nga grupi i pacientëve që jetojnë me HIV në Shqipëri, por njëkohësisht kemi përmirësim të skemës së mjekimit, qoftë për pjesën e HIV, qoftë për tuberkulozin, futen medikamente të reja. Midis 92 personave të zbuluar rishtas,
65 janë meshkuj, 27 femra dhe 2 fëmijë. Një numër i madh i tyre zbulohen në faza të përparuara të sëmundjes, ndërsa vetëm gjatë këtij viti ndruan jetë 20 persona me HIV/AIDS. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Sot në ditën ndërkombëtare kundër sitës, përfaqësues të shëndetit publiku shprehen se sëmundja po shtrihet edhe në komunitetet e vogla dhe tradicionalisht konservatore në mënyrën e jetesës. Nga 1195 rastet e infektuara në Shqipëri, 58 janë diagnostikuar në Shkodër. Korespondenti Pulmsulo na ka dërguar kronikën. Në Shqipëri, HIV-si po shfaqet edhe në komunitetet e vogla dhe tradicionalisht konservatore si që Shkodra apo rrethet verior të Shqipërisë, kjo për shkak të lëvizjes së popullatës dhe emigracionit, por edhe ndryshimit të mënyrës së jetesës tek të rinjt. Në veprimtaritë e zhvilluara sot në Shkodër në ditën ndërkombëtare kundër HIV-sit, përfaqësuesja e Drejtorisë Rajonale të Shëndetit Publik, Manjola Leloshi, tha se shifrat në rritje të personave të infektuar diktojnë nevojën e rritjes së vëmendjes ndaj masave parandaluese. Për simjet në Shqipëri kemi një rritje të numrit të infektuarve, kemi rritur në 1195 të infektuar. Gjithashtu edhe Shkodra ka një rritje me 58 persona të infektuar. Gjëja më e dhimbshme është se kemi edhe fëmijë të infektuar simjet. Prandaj ne I vëmë theksin testimit. Nga 58 personat e infektuar në Shkodër, 6 prej tyre janë raste të reja të diagnostikuara vetëm gjatë këtij viti. Mjaft shqetësues është fakti se mes tyre janë dhe 2 fëmijë të cilët e kanë marrë sëmundjen nga nënat e tyre, fenomen ky që konstatohet për herë të parë në Shkodër. Në përpjekje për të parandaluar sa më shumë përhapjen e HIV/AIDS-it, vitet e fundit edhe në shkollat nëntëvjeçare është përfshirë dhënia e njohurive për këtë sëmundje dhe rrugët e parandalimit të saj. Në shkolla, në komunitete, në institucione, në shkollat nëntëvjeçare ku jemi ne, bëjmë me gjitha klasat përmatësion, që gjithë nxënësit jenë ndjeni se si përhapet. Vetër që është me vajzë duhet të ketë instiktin për me mbrojtë tjetrin, sepse aja është një nanë, duhet të mbrojnë fëmijën e vet, është një bi, duhet të mbrojnë prindët e vet. Sipas zonjës Laloshi, në Shkodër funksionojnë 2 qendra të testimit për HIV/AIDS-in që ofrojnë shërbim falas. Megjithatë, numri I personave që shkojnë për të testuar është mjaft I ulët dhe kjo ka lidhje me mentalitetin dhe ndrojtje nga opinioni. Ndërkohë, problem mbetet trajtimi I sëmurëve me HIV/AIDS, pasi ky shërbim është I centralizuar vetëm në Tiranë. Personat shkojnë një herë në muaj, marrin mjekimet në Tiranë dhe I përdorin në shtëpitë e tyre. Është e centralizuar si metodë për pjesën e mjekimit, kurse testimi ofrohet në çdo rreth të Shqipërisë. Veprimtaritë e sotme në ditën ndërkombëtare kundër HIV/AIDS-it u zhvilluan në Shkodër me bashkëpunimin e Drejtorisë Rajonale të Shëndetit Publik dhe Kryqit të Fuqishëm Shqiptar. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pulmsulo. Mjekët në Kaliforni po reklamojnë një procedurë të re që thonë se rrit masën muskulore dhe ul përqindjen e dhjamit në trup pa nevojën e ushtrimeve fizike. Procedura mbështetet në teknologjisë që stimulojnë nervat thellë në muskuj përmes impulseve elektronike. Por dietologët paralajmërojnë se procedura nuk u shërben pacientëve me obesitet apo probleme të mbipeshës të theksuar. Për ata që duan një trup më të tonifikuar, muskuloz apo eliminimin e dhjamit tek pjesa e barkut, kompania BTL Aesthetics ka prezantuar M-Sculpt, një procedurë re inovatore. Pajisja që operon programe 30 minutëshe për të tonifikuar trupin duke vënë në shënjestër muskujt e këmbëve, barkut apo vitheve, është miratuar për përdorim nga administrata për ushqimin dhe ilaçet. Dr. Michael Persky e përdor këtë pajisje në klinikën e tij në qytetin Encino. Ja si funksionon. Një helik emeton valë elektromagnetike me frekuencë të lartë që stimulojnë nervat thellë në muskull. Kjo është teknologjia e parë miratuar nga Qeveria Federale që realizon këtë, pra që stimulon muskujt që nuk stimulohen gjatë ushtrimeve të rregullta fizike. Thot Dr. Persky. Pajisjet për stimulimin elektrik të muskujve ka vite që janë në qarkullim, por kompania thot se ka bërë 7 studime në klinika të ndryshme në Shtetet e Bashkuara dhe se rezultatet që jep kjo procedurë janë të papara deri tani.
Kur e filluan studimin, po përpiqeshin thjesht të arrinin formimin e muskujve, por kur bën kontrollin me skaner, zbuluan se jo vetëm ishte shtuar masa muskulore me 16% brenda 1 deri në 3 muajsh, por ishte reduktuar me 19% masa e dhjamit. Pra kishte një përfitim shtesë, thot doktor Persky. Kompania thot se fusha elektromagnetike i detyron muskujt të kontraktohen dhe rezulton në reduktimin e masës së dhjamit njësoj si kur personi të ketë bërë ushtrime fizike. Klientja e doktor Perskit, Marcy Fried, shpreh të kënaqur. Nuk shkakton dhimbje, nuk ka intensitet, ngjan me masazhin e muskujve, ka vibracione. Kur fillon duhet të mësohesh pak, por nga fundi është ndjesi e këndshme. Klientët që kanë përdorur pajisje në klinikën e doktor Perskit nuk janë individ pasiv. Shumë prej tyre frekuentojnë rregullisht palestrat. Një përfaqësues i kompanisë thotë se shpika e tyre u shërben si personave që nuk bëjnë ushtrime fizike, ashtu edhe atyre që janë aktiv. Pacientët na thanë se po përjetojnë diçka që nuk e kanë hasur kurrë më parë. Rezultatet janë dramatike, sidomos pas 4 orë trajtimi. Ata ndjejnë tonifikim të muskujve. Në pjesën e barkut kanë vërejtur ulje të masës dhjamore. Kjo procedurë është ideale edhe për pacientët që shkojnë çdo ditë në palestër dhe punojnë fort për shëndetin fizik. Me këtë procedurë ata arrijnë edhe më shumë. Kompania BTL Aesthetics paralajmëron se M-Sculpt nuk është për çdo. Personat që kanë implante metalike në kokë apo valvola metalike në trup, si dhe pacemakers ose stimulant elektronik, nuk mund ta përdorin M-Sculptin, pasi rryma elektrike e procedurës për tonifikim muskujsh do të ndërhynte me funksionimin normal të pajisjeve që ata kanë në trup. Doktoresha Adrienne Judim thotë se megjithëse procedura rezulton në humbje peshe, ajo nuk i ndihmon personat me probleme të theksuara të mbi peshës. Ajo shton se rënja në peshë nuk duhet të varet vetëm tek pajisja, por duhet të shoqërohet me një stil jetese të shëndetshëm që mbështetet tek një dietë e rregullt dhe ushtrimet fizike. Shumica e fëmijëve të shëndetshëm mes moshës 4 dhe 10 vjeç rriten rreth 5 cm në vit. Pra një familje mësoi se diçka nuk ishte në rregull me djalin e tyre kur nuk po vishte rroba që i përkisnin moshës së tij. 11 vjeçarit Spencer Bayman i pëlqen shumë bejsbolli. Dua që të luaj bejsboll në universitet. Por problemi ishte se Spencer ishte lojtari më i shkurtër në ekip. Dua të jemi gjatë sa këta fëmijë. Prindërit e Spencerit filluan të shqetësohen se diçka nuk ishte në rregull. Një ditë ai nxori nga çanta e tij e bejsbollit atletat që kishte veshur një vit më parë dhe i mbathi pa problem. Ato duhet të ishin të vogla për të, sepse në këtë moshë duhet i ishte rritur këmba. Prindërit e dërguan djalin tek doktor Bert Bakra, shef i endokrinologjisë pediatrike në Universitetin e Misurit. Pas analizave të kujdesshme, Dr. Bakra arriti në përfundimin se Spencer i kishte mungesë të hormonit të rritjes, prandaj nuk ishte zgjatur. Hormoni i rritjes nuk ndikon vetëm tek rritja e njeriut, por edhe në shpërndarjen e masës së muskujve dhe yndyrnave. Prandaj ndikon edhe tek kolesteroli dhe ka ndikim të përgjithshëm në shëndetin e njeriut. Mungesa e hormoneve të rritjes rezulton nga një çrregullim i gjendrës që prodhon këtë hormon. Që 2 vjet më parë, kur Spencer i filloi të merrte hormone për ditë me injeksion, ai është rritur rreth 15 cm. Megjithatë, ai ka një moto të tij të shkruar në secilën prej kapeleve të bejsbollit. Këto shkronja HDMH përkthehen. Gjatësia nuk dëshmon sa të madhe e ke zemrën. Dhe duket se Spenceri nuk ka as pak mungesë nga madhësia e zemrës. Ishin këto materialet e ditarit të sotëm. Natën e mirë.